Zemërbardhësia e Fran Gjokës me nismën askush ndër nepa festa, po troket edhe këtë vit në shumë familje pukjane të cilët jetojnë në kufin të varfëris dhe shpres humbur. Një prej familjeve që në këtë prag festa shi u gëzua ndimës e artistit pukjan me banim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është edhe familja e Dritan Gjokës në fshatin i Ballë. Deri pak muaj më parë, kjo familje siguronte bukën e gojës me kempin e krye familjarit të sëmur, por kempi është ndërprerë, askush nuk është interesuar për fatin e tre të miturve të kësaj familje, në të cilën, siç thot bashkëshortja, veç varfëris tashmë ka dhe dhunë, e cila shkak ka pamundësin për të ushqyer fëmijët. Përka zotën shumë faleminderit për shtesin e kemi për ju, me shtesin e kanë për ushej si ka shumë, faleminderit që të gjohë s'na pas. Qabarra. A keni të ardhur? As të ardhur, asën të gëzohë dhe s'kena. Së në si ka mësi, asë ndime ekonomike? Asë kena ndime ashtu, asë ndime së ndime ashtu. Kena pas diri vjetë, mori, në atë hekë që i kemë. A të herë me të dhe fëllet, hi bësh, dhe bësh, hi bësh, dhe bësh. Dhe si ka kur e mu do me të përë, një hëtë në matë gjekëra më matë. Gje pa gjë të iket më prash, shumë kërsh, një shama hanë. Së në bi, gëf për ditë për një hake, gjanë e jë, dhe marë kjesë kërë. Po ta njës pak dhe na, mund t'i kalloni të festat dhe këndimat sa do pak? A i si ka shumë, po është fashtë një bërë dhe për jush se keni arre po në gjërën e në gjërën, po fazotë me shtetët në kallohë. Pa t'herë më ujtë ujtë, si në shumë, dy herë për fukë në ujtë të rëzvorë, sa shtje rëzvorë që gjithë. Më ma kvinë, po ujtë ujtë, më shumë arra. Dërë, jë, zha, jë, më shirë, sa më të mësëvish, dy më të mëjtë vitë asë fesë, nuk kina lukë, më shumë arra. Në të rëtë me lega se më dhe për shumë arra, në të. Sa të sapone një një vëzë për që, që i bëhen. Po a shërë, po a të e shë, po së në të njëshme. Po si, a këne me ndu si do t'ja di në si? Po këna, se këna ti që se të bëhen është kështonë. Jo, manet se këna ti se e pa di që ka zotën. Po se e dënë heshë, që të dënë heshë kepe? Nuk e di, se s'ka në zonë. S'ka në zonë dhe shpër në gjegë, në bëllë e gati di ga të rëndë. Po shumë të tjera, po shumë të tjera. A s'ka në kanë zonë se si, po shumë të tjera, apo të hakejme më që Ishtë, kam pas në shkollë të. Pas me shkytë se pjetë në shkollë dhe e një kohë fshetë në sotës në shkollë. Se shumë heqë a thasë, nëna, zbjohen kam pishë me të bëllë. Po si e kjeve ndodhë, si mund të të bëllëve? Nëna, zote, ta zërë të di, bëllë të zërë. Mos me uzanë bosh, me shkullinë. Mos me uzanë, për shkër, a e shikën se dhe këmë kojë në imunësi tjetër, mos uzini bosh. Ka bimë e prekse dhe lëngujë se të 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 Si kjo familje ka me dhjetra në zonën e Pukës dhe Fushazit, të cilet jetoj në kufin të pamundurës, duke rritur fëmijet në mesin e dramave që lënë gjurën për gjithë një, edhe në të ardhmen e tyre.